Комбинат и Батрор и Бокси ќе да те организуват на митинг 2 меница ни на Београд, аш конфирмуваат че Косово да те мер пиесме катер боксер, поради ме символи штетрора. По не, дуте да секам се, нга пранимин на витин 2013, кеми морат пиесме да гјата кампинатот Батноре, па мор парасијуш еден на штетет, шум штетет че нука га ниот енде Република на Косовос. Ветен проблем е кеми пос, на Инди, на кампинатот Батноре, пар фемна кој дуните са дика ју ка муе, нга чеверија е штет индијан, јон га министрија е комитет бен пек индис, дека нга кјо është борним сим еден га федерата Батноре АИБА, че таше туте индис, që ose nuk i pranë të gjitha shtetit për pjesëmarë, nuk dhe t'jep asë një kampionat botënore të manë. Dhe ne me lajmën e kemi pësu qysh në muin mars, po kemi pritë të bërë definitive nga AIBA për botën e kampionat botënore në Beograd, në Serbi, ku ne ajdime që Serbia ende si në një si shtetë, por besoj që dhe shpresoj që këtë problem në duta kemi, për atë arsye dhe besoj që Kosovë do të paraqitet edhe me flamur, edhe me him në këtë kampionat botënor, si të gjitha shtetet e pranuara me drejtat për të qenë në federatën botënore AIBA. Arsyeja është qoftë se Serbia bën ndonjë problem ose nuk lejon Kosovën, ne me kohë do të nisim qysh këtë muaj të dërgojmë emrat e pjesëmarrësve dhe letrat në AIBA që të jenë më herët të vëdijshëm që të ndalon në që ose nuk e pranojnë Kosovën mërë pjesë, që mund edhe të anullojnë kampionatin botënor Serbi. Rregullat janë të qarta edhe për Serbinë, në rast se nuk lejon, atë do të i merret e drejta e organizimit të kampionatit botëror nga AIBA. Do të kthehemi tek aktualitetet e sportit Kosovës. Më shumë se një muaj nuk ka aktivitetet e sportit, për pak se janë pezulluar shkaku i pandemisë koronavirus. Besoj që do të jem federata e parë që pas 18 muajt do t'ja fillojmë me stërvitet në për palesa dhe natyr, ku dhjetë se boksi është sport individual dhe edhe palesa dhjetë të mëdhaja, tani natyra atë është edhe kuaj mirë, mujme në natyr, dhe se cilë bokser të ketë distancën 1 meter, 1 meter e gjithë, 2 metra ndaj boksitet dhe kështu të fillojnë përgaditit, sport do të fillojnë me turnirin e Lahni Manit, ku është dashtë në kalendar gara ka qemë 25 maj, këto do të ashtim për fundi i qeshorit dhe besoj që gara e parë që do tjetë turniri Lahni Mani,